little different than all the rest. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela e sot kemi Holly Jolly te tu. Kush pa të parin e di që sot do ishim e pak orë gjumë. Ora tani është 9:30. Ne do nisemi për ski. Do thuash, Angela jeton një ekspert e skije e ke ribet? Jo, not. Por din ski Albiona me gestin. E të në mësojnë. Në më thënë gestit, se Albiona është me barë e nuk mund të bëjë ski. Shpresoj që gesti do jetë super mjeshtër si mësus, po themi, për ski. Edhe të më mësoj edhe mua, që jam njeri më jo atletik në këtë botë. Gesti dje tha, do zjojemi maksimum në orën, do kemi dalë nga shtëpia. Ora tani po shkon dje. Edhe s'kemi pirë kafe, s'kemi bërë gati, jo të dalim nga shtëpia. Në realitet sot nuk po luajm për çef, po luajm që të mçif katastrofën që ka ndodhur në këtë fytyrë që shikoni ju tani. Duhet jem ekstra e entur. Si? Çfarë kam? Ai tutto di. Po. Ah, guarda quello che faremo noi. Questa è la mia maglia di salute, eh. La nuova stretch. Mi accorgi sul letto. E chi c'è stretch te? C'è una roba. Më shef si duhem tani që s'kam përfenduar make-upin. Si jo, që shë kemë në jo, Angelina Jolie dhe i filmi. Angelina Jolie. Magnificent. Po mendoj diçka shumë më të keq se kaq. Ti më bëre nuk fare tani. Edhe ashtu yll dukesh. Unë nervura make-upin tani po vesh golfin. Që këto janë të ngushta, do më bëjnë lëmsh tani. Okej, fola para kohës. Kjo të pak të më fut kollaj par. Se do vesh dy golfe. Kam çorape deri këtu. Mi. Opa, ta lava! Kua sole? Ja të shumë gruaj aty. Ready, ready. Ready, ready. Edhe më në fund vesha tutën. Nuk mundem të besoj që e bleva. Edhe vesha. Gjesti me skit gati. Kush është i përgatitur si njeri? Jo, unë me Clyde-in. Ka marrë një paltuta 3 euro në të përdorurat e kush e di çfarë bëre. Po, atë janë super të bukura për 3 euro. Si, si. Jesus. We are ready to go to swim kokën. Do qeshëm sot. E as ti nuk e ke parë donjëra burr? Jo. Ai mund të bëjmë bob ne të dy. Me fëmit, mbase jam një fenomen i rrallë. Mbase jam një talent i rrallë. Në ski, edhe e zbuloj sot. Jam shumë sigurt që do i vesh ato e do rish aty ndalume. Nuk është e vërtet. Un jam tip i rrezikshëm. Po. Erdhëm të marrëm edhe motrën e Albionës, që e ka emrin Angela. Ciao Angi! Unë sërë që vim në malë, them, oh, malë, borë. Yes, malë, borë. Po, e dinë që harë gjithmonë që ka malë. The? Sa? E, kjo malë që nga, hëë, sa largë që nga kjo malë. E, pak arrezë më Zvicëre. Kishë mirë direkë se Moritz aty. Baronim pun, ma afrëm dhe kishim vallaj. Dhe të veshëm gjupin. Si ko se të na, të telefona. Edhe unë dhe vandarim banjo po vdes. I more ato që të da Albiona? Qa? Ato që fshin hundët. Shamit? E, i more? Ato që fshin hundët. Shamit që fshin hundët. Wow! Është që në qefë si gjithmonë. Është çfarë ka rikuar, eh? Donë të filloj me drukë. Unë po mbaj kameran këtu, se sa ta kem kamera në dorë nuk më bën dot gjë. Sop gurë është bak kjo. Nuk bën shumë ftot. Shumë njerëz nuk ka me sapash apo ka. Nuk ka shumë. Erdhëm të marrëm edhe këpucët, këto do i marrë me qëra. Unë këta di të bëj, që ta dini. Si të bukur ato të vjetët? O, oh, po, këto prej druri, vintage. E, në, këtë e shte po e nishtim gjëmë dopo. Ma s'kam dhe të përshu. Me ti sembra? U pendova që tani. Tots dhe bos. Ja kam marrë aq dorën me vlog, më sa shof kamera dhe dua t'i ndez, kupton, nuk më rrihet. Do të bëj content. U po bëj tani po ndem tok pucët. S'kemi filluar akoma, po presim të hajmë. Po i dhami tani. Nuk e dini ç'a e pret nesër. Të nesër. Diça. Ti të nesër nuk ecën dot. Diça do të thotë që do ikë
Do ikë është sikur i kja koma veshur. O, dio! Panina! Ndërka i buri është me pantalonat shkurtra, po e shikoni. Edhe qorape. Gjerman, sigur. Rops. Rasti krap. Rops. Non pak. No, e kam. Do një morë. Oh, are you ready? Ready. Ama mi trego ato. Mi trego këto të soles, nuk mundem. Po zihesh atje me atë që i donte gjithat kushe. Po. Po, i dha një ashtu për kokën të bardh. E i tha burit huaj, "No, Rosso." Shivese do. Just a kërpull. Kur të zbresëm, si do ikun që aty? Adesso appoggia i piedi pian piano. Ok? E ti spingi lei, non devi fare niente. Non devo fare niente. No, no. Okay. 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 Sei credo se ta bai. Vedi? Lasciati e incrocia. Incrocia così. Così così. Vai, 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 vai tranquillo. Boom. Ok, almeno non siamo solo noi. Si, po ja kaloni ju të dyja? U knaqa. U knaqa, e? Ciao, sole! Po hanë, po hanë dë borën, okej. Okay. Ese mirë. E, nuk keni parë skena, me shlagur kamera, s'keni parë skena nga lartë, ka ca Albiona, po do mundem do ja u le, edhe pse janë me telefon, po nuk beshe, njerëz ishte gjëja me vështirë që kam bërë në jetën time, nuk mund të beja edhe video. Ja edhe gesti, a, si principjesh. E shikoni këtu, kjo është piste kuqe, tani një do ulem i avashavash dhe të regaj. Imaginojit kishëm marë Angelen me veti, do kishëm ba të pak të një ditë gjysë për më ullë poshtë deri atje. Hai. Ta dy janë gati për Super Bowl. Nuk mund t'ikim atje e lakë. Ha të pak të ndi të bej. Ma i kamë të drejt. Ti fusë këtu brënda ka embet, po i kam futur këtu për ka embet. Mera litarin qik. Shesi mu be kamera! Bele, kjo më pëlqen, kjo është e bukur. Ja si përfundon të mësosh AK të bëjnë ski. Ti ha ti. La verita, u pendove. Jo. Vetëm thjesht i shohë e knaqju se unë. O, unë knaqja edhe pse. Okej, nuk mësova me ditën e parë dietë, po knaqja. Vaj, vaj, vaj. Mua personalisht nuk më iket, këta duan t'iken, se barë tani këtu mbyllet, po unë po kaloj shumë bukur, si fëmi 5 vjetë. Kusht ditë bëj ski, bravo i qoftë, ishte shumë gjaj bukur. Fjesha shumë e vështirë, të dhejmë këmbët, të dhejmë kratë, të dhejmë trupi, kur bje shumë e vështirë, të ngrijesh, por shikonja fëmit, ishin fëmit 8 vjetë, 7 vjetë, që e benin. Edhe e benin si profesionist, jo këshu kotë, si e beja unë. Edhe pse gesti ishte shumë i durueshëm, bravo i qoftë. Mendova që do më shante në një pikë, po nuk më shavi i shkreti, nuk fazja. Dejnë aty me durim, thoshte, s'ka problem, provoj edhe njerë, doja dalësh, jepi, do bje, rashë, e nuk mundeme. U jam shumë e lodhër. Plani ishte të ktheshim në shpi sot, për shkom vonë, ne jemi të masakruar, nuk duam të kthemi në shpi. Do flem këtu edhe sot, do bëjnë si do bëjnë, do nadurojnë. Do naduroni. Nuk të dua, ik të modën a jotë. Më shave pëmën e Marianus, edhe burin ti me ato gjera që bëni ju. Qa? Që i barën fotot e bukura. E pat njërë si bënd të vlogë ma si i vejtë si i mirë, si mikë pritë, se si kur ashe dashur, mo. Ja, doli nami të holi gjoli. Ja, ja. Në shpi. Sole, a e mirë bora? Atë bëftë mirë të keqëm. E keni lëngocën pa ushimre, si si u vjen turpre. E buono? A? U kënaqe? Yes. Do you remember back in the day? First ride in an open sleigh. I was a child. I was the kind who smiled. The night before Christmas Day, weary thoughts to won't go away. What a night! We stayed up all night. Mitë vdekura. Undal me
mes të rrugës që të bëm të pipi, e prap të tudë. A i beri, para 3 minutave zëm të bëjme. Tukët se fëmija jo, t'jo i imi. E vërtet. Kemi ormai një vit kohë që po sfidohemi. Ti të shpije jote, unë të shpije ime, jam tha guest, jo e shtu guest atë. Tani du shko si betë risotto. Shife si e punon thikën, petlën! Unë gjatë dhe kisha prerë tre gishta. E shumë shpejt, rejde ti e shtu e bene, kam parë të video të tuja që edhe ti. Qa do në të natë me gosh? Do burnoaz apo a la Julien. Ma si nuk i prejt gishtat? Do t'i mbesh këshu, do të apogjit koltelo këtu, jo këshu, se këshu. Ka i dhurora të hym të bëjmë një banjë, se kush ka vajtur në borë, e të bëjmë dhe s'ki, kulon të ndjerësa. Qa po banë sonë dhe moj? Qa po banë sonë dhe u tavolin e shtrur? E, do fes do, ta regulon, do ta bëjmë pak ma shtrur. Kusht ka ardhë? E të mbinë dy youtuberët më të famë shumë të youtube i Shqipëri e dhe mos të... Ja, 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 mos nuk jemi më të famë shumë, ja. Ma che bello! E thash, më festuam dje. Të festojmë sot. Albiona, hajde të bëjmë çin çinë. Unë jam e bukura e grupit. Ora ka vajtur 3. Të gjithë janë në gjumë, ështu që ndiku këtu do ju le, edhe neve do shifemi të video i radhës, cili është për sërën, nesër.